Është koha për bisedën e parë, të cilën do zhvilloj Ardi. Jemi këtu në këtë pjesë të studios dashur miq, ashtu siç e tha Pranvera, për të vazhduar tani me diskutimin e parë për sot, ashtu siç e paralajmëruam, do ndalemi pak tek eventi dhe po ashtu edhe artikulli, të cilin e ka shkuar Kosovo 2.0. Vjen një vis për një vis, nuk është thjesht një loj fjalësh, por gjithashtu është edhe për shtetasit e Kosovës është një realitet. I gjithë ky procesi i marrjes së një vize, gjithë peripeci që kalojnë, gjithë kostot apo shpenzimet që bën për këtë pjesë, e shumë e shumë të tjera, se si ka ndikuar izolimi tek njerëzit, për këtë do të flasim edhe për këtë u fol në këtë event mbajtur nga Kosovo 2.0 dhe kemi këtu autorën e këtij ulëmtimi, Aulon Kadriun, të cilën e përshëndes. Mirëmëngjes, mirë se erdha. Mirëmëngjes, mirë se qeta. Shkënaqësi të kemi këtu. Jo dhe shkënaqësi për një temë e cila tashmë sa kohë shqetëson kosovaret apo jo. Pa tjetër, po mendoj, nuk është diçka e re që kosovarët tash e ma shumë se një dekadë atyre u japet premtimi që viza do të liberalizohen vazhdimisht, dhe në fakt liberalizimi vizave vazhdimisht përdoret si një farë karemi për të shtuar kërkesa ndaj qeverive të Kosovës, dhe normalisht ata që janë duke pësu mas shumë ti nuk janë as qeverit, as vend dhe bashkimit evropian, por vetë shtetasit e Kosovës që përmend dhe ma hirët, pra ndaj. Këtu do të fokusohemi, në fakt, e gjitha nisi nga një artikull, apo jo, jemi bërë një geto e vërtet. Se jemi bërë një geto e vërtet? Në fakt, jemi në një geto të vërtet është një përjetim i një personit cilin e kemi intervistu për realizimin e ulëmtimit. Po thuj se të gjithë njerëzit me cilin kemi bisedu për realizimin e ulumtimit e kam pas një përvojt përbashkët që janë di se Kosova dhe qytetarët e saj, rrjedhimisht ata, janë duke u getoizuar për brenda Evropës. Vazhdimisht dëgjojmë se si Kosova është në zemër të Evropës, vazhdimisht pritet prej Kosovës që të identifikohet me Evropën, në fakt jo vetë simbolikisht, por edhe bukfalisht në realitet, Kosova vazhdimisht është identifikuar dhe vazhdimisht e ka përqafu identitetin e vetë evropian. Pra, trinjtë dhe trejat e Kosovës janë reklamu, me thonë kushtimisht si të rinjtë evropian. Himni i Kosovës e ka emrin Europa, kur është shpallë pavarësia e Kosovës në parlament është intonu e himni i Këshillit Evropës, e kështu me radhë. Pra, ajo që po shohim në realitet është se Evropa vetëm po e pret një identifikim të Kosovës me të, por nuk është gati që me u identifiku edhe ajo me Kosovën. Dhe pa qenë e anasilt ky raport, ka pabarazi edhe pri këtyne pabarazive janë duke e psu qytetarët e Kosovës. Prandaj, për shumë mund të duket fjala geto si fjalë e rënd që përshkruan një kohë të caktuar në historinë e njerëzimit, një kohë tepër të dhimbshme, por në fakt që ashtu ndonë Kosovë nuk është shumë largë në kuptimin vlerorë, sepse po flasim për izolim, po flasim për mos lejem të disa njerëzë të 1.8 milion njerëzë të ushtrojnë drejtën e tyre të lëvizjes, pra ndaj unë e justifikoj. Normalisht që nuk mundem e folë se si njerëzë të përjetojnë këtë, por munde me justifiku ndjenjen e tyne dhe përshtypjen që e kam për këtë sistem. Pa tjetër, kjo është realiteti fatkecisht edhe është një realiteti i hidhur me të cilin përballet jo vetëm të rinë, por edhe të rriturit edhe gati gjithë banorë, gjithë ata që të paktën qoftë e kanë atje për studiuar, qoftë e kanë atje për të vizituar në një familjar, apo për të kryer në një pun. Nga anë tjetër, kjo pastaj qoj edhe në një event që unë bajta, jo, për dëgjuar edhe ma afër nga rëfimet, rëfimet e njerëzve, apo ato të cilët kanë kaluar në përmjet këti procesi. Po, teksa hulumtimi 7 mujorë që e kemi realizu, i ka përmbledhë shumë përvoja, për pas që i ka përmbledhë përvojat, një gjë shumë rëndësishme është që i ka përmbledhë dhe shkeljet e kodit të vizave që ambasadat e shtetit bashkimit evropian dhe të zonës Schengen janë duke i bo gjatë procesimit të vizave. Ne kemi dashur që me kriju, si gjithmonë është një farë
një farë praktike Kosovë 2.0 që çkado që plason online me pas një mundësi që me diskutu edhe jashtë sferës online që njerëzit me u pa dhe me i dëgju për jetimet e tyne. Dje mbajtëm një ngjarje që thotë jemi mvyn një vizë për një vizë, e kështu me radhë dhe qysh e thate dhe jo, ma herët kjo mundet me u dokë si loj fjallësh, apo një titull interesant, por në fakt në post... Êshtë edhe një titull që godet në këtë rast. Në post hulumtimit ton, në fakt, qytetarëve të Kosovës ju duhet një vizë për me marë një vizë tjetër. Prandaj, kemi dasht me umbledh, dhe dje jemi umbledh me profesor Bekim Baliqin, me Raldin Fazlion, me Besa Lucin, edhe me qytetare tjera që vetësaj kanë konfirmu, i kanë konfirmu gjeti dhe këti hulumtimi dhe edhe i kanë shtu zë shumë a shumë atësaj që e thotë këj hulumtim. Pa tjede, si ishin rëfimet atyre që ishin në fakt, ato nuk dalojnë shumë prej atyne që janë në hulumtim. Pra, kemi intervistu 10 njerëz qoftë për ta realizu hulumtimin edhe qoftë gjatë ngjarjes që ndodhi dje, që ka i përbashkan fatkecisht për jetimet e qytetarëve të Kosovës është që procesi i vizave në thelb, regjimi i vizave në thelb si tillë është i pa drejt, por ajo që ndodhë dhe që shtonë në këtë pa drejtësi dhe pa barazi është që vetë procesi e aplikimit për viza është një proces burokratik, për fjala burokratik nuk e përshkruan mjaftueshëm atë që është më e rëndë se sa sepse gjatë pikrisht sepse gjatë kësaj gjatë këtë kalimit në për këtë proces burokratik qytetarët e Kosovës ndihen të shnjerzuar dhe në momentin që ndihesh i shnjerzuar atëherë gjithçka që ndërtohet mbi këtë bazë është e padrejtë dhe është shkelje dinitetit të njerëzve. Pra ata thyhen, ata shpeshen ndihen të refuzuar, sepse vetë fakti që nuk mund ta vëm hapin në një shtet të Shengenit pa vizë, është mjaftushëm refuzus, e lere më kur na duhet kalojmë në për një proces të gjatë, të shtrejnë, të arbitrarë, të lodhëshëm, vetëm për të thu. Kështu që rëfimet janë një vandjenje pa fuqis, sepse në fundit qytetarët e Kosovës pëndien që s'kanë që ka me po. Në këtë rast nuk bëhet gjë. Fundi nuk kanë asë një alternativ tjetër, aty në u duhet me uthtu, sepse se cilit njëri më bëti duhet me uthtu, asë kërsh nuk është statik, shëqyrë që si jemi statik, por atyre ata kanë nevoj me uthtu. Pa tjetër, dhe sidomos rinia që është gjithmonë në mëtej për kreative, që gjithmonë mëtej për dëshërëm së gjerat të reja, përveç Kosovës edhe rajoni, normalisht duan qojnë edhe kulturat reja, këtu pasa është një problemi madh, apo jo? Po, pa tjetër që është thelpsore për rritjen tonë dhe formësimin tonë si njerës që të shohim që ka për rreth nesh. Edhe askush nuk mundet me u rritë si qenje në izolim. Në fakt mundet ndoshta, për është do duhet mësohet, por jo se e bën me dëshirë. Por është cenim, është izolim. Prandaj, tritë dhe trejat, por edhe gjithë qytetarë që përmende ka nevoj me pa, ka nevoj me ndoshta me studiu në shtetet e bashkimit evropian, ka nevoj me pa një ekspozit, një koncert, që ka të qoftë, po mendoj, nuk kanë asë nevoj me pas arsye për me udhëtu në shtetet e bashkimit evropian. Dhe përderisa u privohet kjo e drejt, atyre pa tjetër që për pas rëndimit madhë psikologjik, atyre u edhe jeta edhe zhvillimi shpeshheru përcaktohet prej këti regjimi, sepse nuk mund të kenë qasje në shfëcimin. Pa tjetër, ju ndikon në gjitha anët. Nërko dhe ndalësha pak edhe të kjo shkelja e kodit vizave, që është një problem më vete përveç fakti që nuk ka një lëvizje të lirë. Qëfar gjërash janë shkelur? Qëfar procedurash nuk janë bërë si zhduhet në bas të hulumtimit? Fatkisisht shumë. Arsyeja themelore pse kemi realizu këtë hulumtim Kosovë 2.0 ka qenë sepse vazhdimisht janë mbledh përvoja të qytetarëve të Kosovës, janë mbledh rëfimet e tyre të dhimbshme, por rrallë ka shku çështja për te i kësaj. Kure kemi marrë vesh për ekzistencën e kodit civil,
Na e nga truar gjitha këta. Kodit vizave. Êshtë edhe kjo një qështje tjetër që duhet ulumtuar. Po, e kom ulumtu para disa kohë. Edhe po e presim tash me anë parlament, kështu që herën tjetër. Po mendoj, kodi vizave shumë një... Ma e keqja është që shumë njerës të Kosovës edhe njerës me cilët kemi bisedu, që janë vjetra, edhe që kanë dalë në artikull për dhe që s'kanë dalë nuk janë të vedishëm për eksistencën e një kodi të vizave. Vazhdimisht është përjetu që është ja vizave edhe është transmitu të tjerë si fat i mjeri i një populli që ka vujt edhe që është të kalu në për diçka të rëndë. Por rallë kemi drejtu pytje tona tek ambasadat edhe që ka kemi pa të kodi vizave është se normalisht qysh mundeni edhe ndoshta nuk mundeni me ditë, nuk e dia keni pasaport Kosovës. Une kam rregull me vizat, nuk e kam problem për këtë pjesë, nuk kam bërë asnjë aplikim për viza, sepse edhe Maqedonia, kur nuk ka pasat lëvizjen e lirë, po nuk kam bërë asnjë dhe nuk e din fakt se si shkon. Qenë ke rahat. Jam rahat e kjo pjesë, por po ashtu e kuptoj edhe gjithat procedurën e të mërshme që duhet të shkojnë të gjithë njëzit. E këtu isha, po më ndëjë shumë pre ambasadave të shtetit bashkimit Evropiani kanë kontraktu disa kompani private për me i procesu aplikimit për vizë. Gjithë këtë e kam bo në emër të shtimit të kapaciteteve të tyne edhe për mjë përgjigjë ma mirë nevojave qytetarëve të Kosovës. Kjo nuk ka ndonë në realitet, si pas intervjisave dhe si pas hullumtimit. Qytetarët e Kosovës vetëm se pëndien që procesi është bo ma i vështirë dhe ma i ndërlikuar, për edhe ma i shtrajtë. Kjo është një prej shkeljeve të para, por që ka ndonë ma ndej është caktimi termineve. Qytetarët e Kosovës zakonisht i duhet me prit një derin 5 muaj për me marrë një termin. Si pas kodit vizave, ata kanë drejt me marrë termin 2 javë prej ditës që aplikojnë, pra që e kërkojnë terminin. Edhe kjo ka qenë një shkelje për bashkët e ambasadave cilat i kemi përshin në ulumtime që janë shumë, edhe të tri kompanive tjela së kontakt, Visa Mitreke dhe VFS Global. Për posë kësaj shkelje që është e para në procesin e aplikimit për vizë, më ndej një gjë tjetër që është problematikë është që qytetarëve të Kosovës u janë shtu tarifat, do më thonë u është shtu shumë e përgjithshme që ata duhet të paguajnë për të aplikuar për vizë. Më ndej lirimi prej pagesave, ka shumë kategori të cilat si pas kodit të vizave duhet të lirohen nga pagesa e vizave. Dhe kjo nuk ndodhë në Kosovë? Dhe kjo në realitet nuk ka ndodhë të pakten në bazë të hullumtimit edhe intervistave tona, kemi bisedu me njerës që si pas kodit të vizave kështu janë në mënyrë mjaft të qartë të liruan nga pagesa për që dëshmojnë që kam paguar për viza. Na kemi bisedu me ambasadat edhe i kemi pyt se që ka pëndodhë, për është kryu përshtypja që nuk kanë një sistem të qartë se si i verifikojnë këto kategori dhe rrjedhimisht në fond normali e pësojnë veç ata njerë. Vetëm qytetarët, po. Unë dhe të pysa pikërish për këtë, nëse jeni drejtuar të ambasadat ose nësa të i din, po ju e keni bërë tashmë, apo jo? A ishin ato bashkëpunës të regullën këtë qështje, apo në fakt jo? Nështa, përvoja me ullumtim ka qenë si një aplikim për viz, ka qenë relativisht të zorshme me marë përgjigje nga njëherë, sepse, për shambull, ka institucione si Visa Mitreke që nuk është përgjigjë fare, edhe pse ka qenë një prej entiteteve që i kemi përfshi relativisht shumë në hullumtim, edhe njerëzit janë anku relativisht shumë në të, do me thonë, ka ambasada që nuk janë përgjigjë, por kryesisht janë përgjigjë mjaftu e shumë, nuk po them që përgjigjet kanë qenë gjithmonë përgjigje ndaj pyetjeve që i kemi dërgu, ose përgjigje specifike, konkrete ndaj qështjeve që i kemi ngritë, sepse jemi siguru që normalisht përshka këtë etikës gazetareske me usiguru që gjithë se cili entiteti përfshim në hullumtim me pas drejten me dhane dhe anën e tyne, dhe jemi siguru që me qenë te për specifik në pyetje që i kemi dërgu, në disa kemi marë përgjigje në disa jo, për gjithë edhe mos përgjigja
për esapin të flet. E ka një përgjigje në vetë. Sepse në fund të fundit flet për një ndjenjë të përgjegjësis të munguar ndaj qytetarëve të Kosovës. Qytetarët e Kosovës janë tash 10 vjet dhe ma shumë të aplikuar për vizat dhe të paktën e meritoj një përgjigje të dinitetshme. Të paktën në këtë nivel besoj që është dasht me punu shumë a shumë ambasadat, me bisedu me gazetare dhe gazetare. Pa tjetër, me i qarru gjitha gjërat. Duat të ashave dhe aspektin tjetër, sepse normalisht keni intervistuar edhe shumë qytetarë. Dhe kur jemi te kjo pjesa, për shumë që disa qytetarë, një kategori janë të liruar, nga pagesat, ma mirë mendja që ju gjithë e din këtë gjë. Për shumë, unë nuk e dija. Ndoshta është keq, po në fakt ndoshta nuk e din edhe shumë njerëz, sepse në këtë rast nuk din as ti kërkojnë të drejtat e tyre. Ai din qytetarët ato të paktën që i keni intervistuar se si shkon kjo procedurë? Në fakt, që është tregova nuk e kanë ditë për ekzistencën e kodit të vizave. Një hallë është që kodi i vizave nuk është në Shqip. Edhe normalisht arsyetimi i ambasadave është që kodi i vizave është në gjuhët e shteteve anëtare, që është një farë paradoksi në vete, sepse ata që kanë mas shumë t'i punë me kodin e vizave janë qytetarët e Kosovës. Do më thonë, prandaj ishtë dashtë me qenë në Shqipë, sepse ata kanë drejt me di që farë drejta ka. Po, sepse është përfaqësia atyre në një vend. Edhe, kur kemi bisedu me njerëzit që ishtë dashtë me qenë t'lirun për i pagesave, në fakt, shush është edhe në artikull, disa për i ty në thonë, une nuk e kom ditë deri tash, sepse nuk kanë ata nevoj me ditë, kanë nevoj që në momentin kër aplikojnë, zyrtarja se zyrtarja që u amer aplikimin me ju tregu, ose edhe nëse paguajnë zyrtarin e ambasad që e trajton aplikimin e tyne, duhet me pas, sepse janë është shumë letë me identifiku kush duhet me u liru, sepse kodi i vizave shumë qartë e shpjegon, edhe nuk është zërshme me pa që dikush është nën moshe 25 vjeqarë dhe është të shku në një trajnim ose një ngjarje kulturore, sepse edhe ambasadat kërkojnë tepër shumë dokumente për mos me editë se cilin detaj rreth nesh, se cilin detaj që u duhet edhe që su duhet me editë. Pa tjetër, i kanë gjithë informacionet e tyre, kështu që është shumë e lehtë. A mendon që do rregullohet shpejt kjo? Po flasë jashtë petkut gazetarisë, jashtë petkut të hulumtimit. Une nuk, si qytetare e Kosovës, jashtë hulumtimit, unë tashe një kohë gjatë e kom humbë shpresën, edhe objektivisht, jo veç subjektivisht në Bashkimin Evropian, prandaj ajo që thonë letrat është që në januar të vitit 2024 me implementimin e sistemit e TIAS, që është një sistem që Bashkimi Evropian është duke dasht me e prezentu në emër të mbrojtjes kufive edhe kontrolimit të migrimit, si që quajnë ata, menaxhimit kufive, edhe me ndohet që viza do të liberalizohen në fakt me implementimin e këti sistemi, e cili mas larti do të me qenë funksional në janar. Për që nuk ka me ndohet edhe ndonjë kriz tjetër politike, për që nuk ka me u përdor qështja e vizave si karem për me i shtrëngu qeverin, nuk e di, por ma lejon observimi deri tash me thonë që ka shumë gjatë sa me ndodhë. Pa tjetër, edhe zhgënimet e një pasnjëshme edhe në bas të historisë që farë ka ndodhë më herët mirë. Ne besoj të dy, po edhe gjithë qytetarët shpresojnë që të paktën kjo gjë të rregullohet, të paktën vitin tjetër, po mbajmë edhe atë fije shpresë që na ka mbetur, me një përqinsh, po le themi që të bëjnë gjërat më mirë. Falenderojmë shumë që erdhe këtu për na treguar pak. Bravo për punën që bëni, se unë ndjej Kosovo 2.0. Dhe ka shumë tema.